Një javë pas përplasjes, u paraqitësisht në mbledhjen e kryesisë. Shefin e kabinetit të kryetarit të kuvendit, brenda priti një shef tjetër, ai grupit parlamentar të LDK-s. Por kësaj radhe Arben Gashi, siç duket, ishte më i qetë se herën e fundit. Pa ndonjë incident dhe përplasje, filloi edhe mbledhja kryesisë për të vazhduar aty ku kishin mbetur të hënën e kaluar. Pas mbledhjes u bë e ditur se u caktua seanca solemne për të hajtën për nderin e pavarësisë së Kosovës. Po përveç kësaj, kishte edhe çështje të tjera të rëndësishme që u futën në anë të ditës. Dy ligje të rëndësishme, sa i përket luftës kundër korrupsionit, që kanë gjenë po ashtu pika thelpsore programore të lëvizjes vendose, kanë hyrë në radhën e ditës dhe ato janë projekt ligji për Biron Shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, dhe dy është deklarimi projekt ligji për deklarimin e prejardhjes dhe kontrollin e pasurisë të dhuratave. Por këto ligje nuk piambushin mendjen deputetit të PDK-s Abelard Tahirit, i cili u shpreh se nuk ka pasur asnjë iniciativë nga ekzekutivi për fuqizimin e ligjit apo ekonomisë së vendit. Fatkeqësisht, ka ndodhur shumë gjëra të cilat nuk do të kishim dëshiruar të ndodhin. Nuk kemi pas asnjë iniciativë të rëndësishme në sa i përket fuqizimit të sundimit ligjit, asnjë ekonomi. Pikat e rendit të ditës përfunduar, mirë po ende nuk po dihet se ku ka shkuar edhe çështja përplasjes mes Gashit e Kërçelit. Ky i fundit i tha televizionit se me këtë çështje po merret sekretariati i kuvendit, por që këta të fundit nuk thyen përgjigje gjatë së hënës.